Zonja dhe zotri, do kalojmë në këtë moment në hapësirën e intervistës. Me mua në lidhje të drejtë për drejtë me Skype është bashkuar zoti Neritan Ceka, arkeolog. Zoti Ceka, falenderoj shumë që gjete kohën për këtë bisedë. Jam në kohën e lirë në fakt, po dëgjoni fondin e muzikës, jam në Borsë. Ora është 4:30 dhe altoparlantët e klubeve janë kulm. Tu vazhdon qeti natë e ditë. Edhe si lënë njeriu të shkasë për të punuar. E qartë, shpresoj që të kaloni pushimet këndshme. Në fakt, zoti Ceka, unë do doja që të diskutojmë së bashku në lidhje me një ndër punimet më kryesore, më saktë bypassin e Gjirokastrës, që me sa duket është duke rrezikuar seriozisht kalan dhe trashëgimin kulturore atje. Në fakt, kemi tashmë edhe një rezolutë të publikuar para pak ditësh nga UNESCO-s për ndërprerjen e këtyre punimeve. Si e shihni ju këtë lloj situate? Është e nevojshme ndoshta ndërprerja e këtyre punimeve? Kjo është në sfondin e arbitraritetit në cilin është kryer, po temi gjithë projekti për bypassin. Vetë bypassin nuk ka si kuptim, se është një rrugë e cila të shonë në zikundi. Në ngjitet drejt kalas dhe pasaj në një distancë që mendohet që duhet të shojë autobusat e turistëve për të ngjitur në kalas. Pra s'ka të bëjmë bypass, nuk është diçka që kalon, po temi, kryon një mundësi për banorët e Gjirokastrës që të ngjiten në qafën e pazarit dhe pasaj të presin nga ana tjetër, palortohet këtë me radhë. Pra, ajo që ka ndodhur është që nuk janë pyetur specialistët, ata që kanë punuar për Gjirokastrën edhe sot, në aktivitetin e plotë, e Mineriza është akademik, pavarësisht se është në pension, është njohësi më i mirë, Tirothomo, dhe Mia Apollon Baçe, që është prapë akademik, edhe një brez i tërë që kanë punuar me Gjirokastrën. Është prishur sistemi që ka krijuar vetë Gjirokastrën si vlerë UNESCO, ka pasur një drejtori rajonale dhe specialist, tani është një degë e Parti Socialiste atje që punojnë, janë gjithë antarë të Parti Socialiste, edhe si që ka ndodhë me Institutë e Monumente, që ishte autoriteti që vendoste mënyrën se si do bëj qarkullimi në Gjirokastër. Edhe Institutë e Monumente është pa funksion sot. Prapë është një degë, po themi, e madhe Parti Socialiste. Nuk kamë specialist që merën direkt me Gjirokastër. Kjo është situata. Dhe vinë pasojat. Ajo që është dhe vërtet është që Gjirokastra ka nevoj për një sistem qarkullimi, po jo për një bypass. Pra, po zhvillohet një qytet i cili ka për herë parë dritën e jeshile turizmit. Vinë njerëzit, kërkojnë shtëpi dhe vjetra Gjirokastrës për bed and breakfast, dhe kjo jep mundësi banorve të restorojnë banesët e tyre, duhet shkriuar një degë e bankës në Gjirokastër cila të financonte këtë iniciativë të banorve, dhe nga nga tjetër urbanist të specializuar me mbështetjen UNESCO-s duhet bënë në qarkullimin e gjithë Gjirokastër, jo bypass. Kjo është shpënduri, kjo është në radhën e të gjithë projekteve që bëhen në vendin tonë, që mendohet për para se cila firmë do të marri, caktohet shuma që do marri firma, pjesa që do marri dikush, edhe bëhet një gjë që nuk shërben askujt. Unë do të shëroja që ju të meni në intervjis dhe Minerizën, që mendim ka i, unë natyrisht që jam arkeolog, përvoja ime me Gjirokastrën ka qenë e keqe, para 3 vjetësh kam bërë publike, punimet janë bërë në kaldrëmit e Gjirokastrën, u shkatrua kaldrëmi vjetër, u bëhet dhe me një kaldrëmi ri, me mjete, me zingjirë, që prishën shtresën kulturore të shekullit 14-15, ishte nën kaldrëmet, ku dolën kanalizimet, kaldrëmet e vjetra, shtupit e vjetra, pazarit më të temi të kohës të Gjirokastrës, së gjinë bu e shpatës, që janë vlera historike. Dhe u bën nga firmat pa specializuara, pa prezencë arkeologu, ati ku ishte drejtoria rajonale nuk shkonte njeri për t'i parë, ta që paguan për këtë. Pra kjo është atmosfera në cilën po kryen këto punime. Dhe UNESCO gjendet për herë të dytë në vështirësi me autoritetet shqiptare. Herën e para është me Butrintin, ku bën një plan menaxhimi Butrintit pa pyetur UNESCO-n dhe përfaqësuesin e saj Shqipëri, që është edhe antar i Këshillit të UNESCO-s dhe është orëntare. Orëntare se mbyllën gojen atëherë kur duhet priste, e quajtën domethënë sigurt. Është njëri që s'ka si të bëjmë me Butrintin, pavarësisht se është një nga themeluesit e parkut Butrintit, ne mund të jemi në pikpamje të kundërta
midis nesh për sa I përket menaxhimit, por duhet jemi pjesë e diskutimit. Dhe këtu ka akademi, ka institut monumentesh, ka institut të antropologjisë, ka dhe degën që merret me arkitekturën, ka specialist të nivelit ndërkombëtar. Dhe nuk merren pyetjen, pyetën kalamaj. Socialiste. Kjo është rezultati. Zoti Ceka, të lutem, do doja që të mbeteshim pak edhe tek një reagimi ministres kulturës Elva Margariti, në fakt ditën e jetën nga e qyteti I Gjirokastrës, e cila e ka përgënjështruar faktin se UNESCO ka kërkuar pëzullimin e punimeve. Si qëndron e vërtetë, pasi në fakt është tetë kontradiktore edhe situata? Unë nuk jam në njohuri kësaj të vërtetë, në qoftë se është botuar deklarata UNESCO-s, ajo merret pas, nuk merret deklarata e ministrit. Me detaje të deklaratës nën kupton diçka tjetër, kurse shtypi nën kupton një gjë tjetër. Realiteti është që bypassi nuk duhet bërë. Nuk janë pyetur specialistët kanë qenë kundër këtij që quhet bypass, sepse kalon dhe një zonë historike, do në pjesën ku merr kthesën, poshtë kalas, në qoftë se ju shikoni pikturat e Eduard Lirit, ka qenë një lagje Gjirokastër dhe janë rënojt asaj lagje. Nuk mund kaloj atë sepse janë rënoja arkeologjike, mund të jenë sekondë 17-18, por janë prapë arkeologjike. Pra nuk janë pyetur arkeologët, janë pyetur specialistët dhe këtu veprohet me arbitraritet. Dikush ka thënë hajde të bëjmë një rrugë. Edhe e gjithë sistemi do të zbatojë një urdhër që vjen nga lart. Unë nuk e di kush e ka dhënë, në çfarë niveli, por ka kohë, ka një vit që diskutohet kjo punë pa ulur kur specialist për dhënë mendimin e tyre. Ktu jemi, ju themi, na duhet që të rëndësishme në vënë opozitë të fundë për shumë. Qartë, në fakt, Zoti Ceka ka të bëj edhe me mënyrën se si zonja Margariti në fakt ka dhënë edhe deklaratën e saj, ndërkohë që ajo çfarë duhet diskutuar ndoshta është edhe sqarimi një herë mirë I gjithë gjës që po ndodh, pasi në fakt UNESCO ka kërkuar pezullimin e këtyre punimeve, ndërkohë që nga ana tjetër ministra thoi që nuk ka patur një vendim të tillë. Nga ana tjetër, çfarë duhet bërë? Cilat janë masa që duhen marrë përballë këtij fenomeni kur aktualisht institucionet nuk po reagojnë, në fakt? Kush reagoj? Ku ka institucione? Nuk ka institucione. Institucionet janë paralizuar, do institutin monumentin nuk ka zë në kapitull. Teritoria rajonale, që është paguet për këtë punë, nuk ka zë. Sepse janë pjesë e partisë, nuk janë pjesë e administratë. Në dy palët. Pra, turë dhe vjen nga partia dhe zbatuar. Kjo nuk ndodhë asë kone e komunizmit. Është e famshme ajo që tha Enver Hoxha. Në kurdesh sekretari pari partisë Korçës donë të prishtë të pazajnë Gjirokastës, ta shkoni pysni nga një strazimirë, ishte drejtoni institut më në e vinë të mbi vetën e ti, kërë e diktatori, ka në dhe më të mëdhej zaj, nuk pyesim fare. Pra, a ju duhet bërë, duhet pezulluar punimet, duhet në tiro specialistët, duhet bërë një plan I lëvizjes në Gjirokastër, nuk ka nevoj për bypass Gjirokastër, Gjirokastër ka nevoj për një rjetë që të shkoj u donë në gjdo lagje. Pra, aji është një fshat në fakt, Gjirokastra e sot, me mbedet një fshat, sepse një pjesë e madhe shpive nuk kanë kontakt me rrugën, pra nuk ka rrugë dytësore, nuk është punë e rrugës kryesore. Një bypass I shkon për qua të buzat e turistve në kala, për t'i marrë biletat, kjo është biznes, nuk është kulturë. Pra ndhe nuk duhet meremi as me ministren, as me UNESCO-n. Tu ka nevoj që guptohet që ka nevojt pyetën specialistët, dhe ka një akademi të shkencëve, ka një akademi të shkencëve albanologike, ka urdhër të arkitektve shqiptarë, ka institucione të cilat duhet funksionojnë, dhe çdo gjë duhet të lloj nga regullet e ministria, në vend të bëjt deklarat të tila, duhet të traktoj që drejtori institut monumentet duhet jetë profesor, drejtori I ateljes Gjirokastër duhet jetë doktor I shkencëve, dhe jo njërës që meren sot dhe lirohen nga puna nesër, sa e të ndrojnë partit politike. E qartë. Kërë sistemi që nuk patibël me UNESCO, kërë sistemi egziston të edhe në Shqipëri dhe në Korenë e Veriut. Unë e kam thënë 100 herë, ne kemi qenë shumë më mirë në kone komunizmi, sepse drejtori institutit ishte profesor nga një strazimiri,
dhe ishte autoritet, drejtori i gjithë ateljeve, po themi, ishte Emineriza, që ishte profesor, dhe se shefi departamentit në Institutin e Monumenteve, dhe në të gjithë drejtorit rajonale, ishte në urdhrin e Institutit të Monumenteve, tash janë direkt në urdhrin e ministres, do të askujt, janë urdhër politik. Dhe në këtë situatë, unë nuk kam se që të them. Në Shqipëri ka një pjesë ku ruhet autoriteti, ke Institutin e Akademisë së Shkencave, ke Akademinë e Shkencave Lëbërnologjike, Institutin e Arkeologjisë, ku ruhet struktura dhe janë kompatibël me Europën. Që është brënda Ministrisë Kulturës, është kompatibël vetëm me Korenë e Veriut. Unë nuk gjenë një vënd tjetër, jetë kaq prapa, që ka shkuar kaq prapa, sa ka shkuar Shqipëria në menajimin e trashëgimisë kulturore. Qartë. Zotit Ceka, në fakt, do doja që diskutonim së bashku edhe një ndër pikat kryesore, në fakt, të rezultës e UNESCO-s, ku thuhet se organizata do të dërgoj një grup monitorimi për të vëzhguar situatën në rast se këto punime duhet të vjojnë apo duhet të ndërpriten. Në djenin tuaj, ka një grup të tilë nga ana e Institutit të Monumenteve Kulturore të mbritur atje? Do jetë një zhgënjim për ata që do vinë UNESCO, sepse nuk ka as kush në Institutin e Monumenteve që jetë kompetent për Gjirokastër. I vetëm njëri që është kompetent për Gjirokastër dhe për fat mirë është gjallë dhe aktiv është Emineriza. Në qoftë se takojnë Emineriza-n, jam i sigurt që nuk do të takojnë, nuk do të jepet shans për të takuar Emineriza-n, atëherë kemi një interlokutor të nivelit ndërkombëtar. Në qoftë se shkojnë në Institutin e Monumenteve, më mirë shkojnë ke Bregulanës. Qartë. Zotit Ceka, në fakt, nëse bëjmë një krahasim me Liverpoolin, që tashmë nuk është më pjesë e trashëgimisë kulturore të UNESCO-s, për shkak të shumë ndërtesave që janë bërë atje, mendoni se edhe Gjirokastra gërcënohet të ketë njëjtin fat në rast se vijojmë me këto ritme? Jemi akoma herët për të thënë vërtetën, unë nuk mendoj që do ketë një ndëshkim kaq të madh, do ishte turp për Shqipërinë, por është turp për Anglinë, patjetër. Ka një sistem qindra vjeçar të ruajtjes dhe ka ndoshta organizmin më të përsosur për menaxhimin e trashëgimisë kulturore sot në Sanjofon. Natyrisht që Shqipëria nuk mund të krahasohet, po unë mendoj që duhen vënë pikat mbi i. Donë qeveria duhet merë me punë dhe veta, nuk ka të bëjë me shkencën, nuk mund të vendosë qeveria edhe për shkencën. Shkenca ka autoritet dhe veta, ka Akademinë e Shkencave, ka Akademinë e Shkencave Lëbërnologjike, ka autoritete shkencore dhe nuk mund të vëmë ne autoritetet politike mbi autoritetet shkencore. Kjo s'ka ndodhur kur, që nga paktën kur është krijuar qeveria shqiptare, morën në atë kohë s'kishin specialist, morën specialist nga jashtë. Kanë paqë, e ka bërë muzeun e parë arkeologjike. Dhe morën dhe misionet arkeologjike. Sot kemi një tradit mbi 50 vjeçare. Gati po shkojmë drejt ke 100-at në përgjithësi. Por, Institutin Monumenteve shkryuan 1963, dhe në kemi 50 e ca vjetë, dhe ne da një këthemi ati ku s'kemi qenë në jërë. Kjo është problemi madhë. Dhe ne pakur njërë skot, janë 100 persona në sistemi të rashgjimisë kulturë që marë rogat kotë. Janë antarë, janë patronajistë. Nuk merën, unë mi distyre një vetëm një 3-4 vetë, jemë të shkryqyërë, në këtë sistem që punojnë me ndërgjegje. Në 100 vetë janë 3 vetë. E kuptonë, do më thënë mundësit janë, pasioni është, dhe këta po në shkatrojnë një presë të tërë njërëzë. E kuptonë, me këto punë që bëjnë Gjirokastër. Jo vetëm shkatrojnë drejtë personale që kishë një traditë njërëzë dhe konshme. Ata e kam për Gjirokastër. Dhe ata nuk janë më, për janë zhdukur, kjo traditë e Gjirokastër, me atelien që kishte, me specialistë dhe vetë, që kanë bërë ata e ngritë në pasuri UNESCO-s, nuk ekzistojnë dhe këtu fillon rënimi. E kuptoj. Në kjo se ata ishin me karierë shkencore, do ishin profesorë, si që duhet ishin, si që janë institutë në arkeologjisë, për shumë, nuk po flasim. Kjo është një bënd me dy sistemi, këtu jemi në Hong Kong, në janë kemi partinë komunistë akoma në pushtetë, anë atë tjetër, për fatë mirë, kemi akoma të institucione. Nuk po them, nuk ja për shtypjen që për shdo gjë jam në opozit, s'kam pun në opozit në politikë, unë jam në opozit shkendore në këtë ratë, jam kundër shkatimit një sistemi vlerash njërzore
dhe institucionale, që kërën organisë Trazimire, Mineriza, Lega Meksi, Gjera Karaskaj, Apollon Bache, Asan Albani, Valter Shtylla, ne sot kemi asë një emër, më thoni ju një emër, të thonë këta, ministria, të thotë një emër vetëm. E vërtet. Më thash, tani ju thash ta, një emër, letë mos bëjt deklarata, jo tha UNESCO, jo tha UNESCO. E qartë. Zotit Ceka, shpresoj që të ketë një zgjidhje në fakt për këtë lloj situate. Të falenderoj shumë që ishe me mua. Ne po shqetësojmë sistemin që u shkatrua në pak vjet. Në pak vjet, dhe shkaktarja kryesore ishte ajo që drejtoi fushatën elektorale në Gjirokastër. Që është tani. E qartë. E nuk thot një fjalë. Zotit Ceka, falenderoj shumë për këtë intervistë. Ju falenderoj edhe juve dhe unë shpresoj që të ketë këtë një ndjeshmëri tek shqiptarët, edhe një herë, nuk kemi shumë monumente, dhe është një fakt që kemi vlerat UNESCO. Kemi vërtet, shpresojmë që të kemi një zgjidhje lidhje me këto. Edhe Ganis Trazimir dhe i brezi i shkëlqyer restauratorësh dhe studiosh të arkitekturës, kemi Beratin, kemi pazarin e Krujës, kemi pazarin e korrës dhe këtu mbaron numri. E kuptoni ku jemi apo jo? Ta duan të zhdukin dhe Gjirokastër. Po diskutojmë, jemi një vend më vlerësh. Shpresoj që të kemi mundësinë të japim akoma më shumë vlerë këtyre monumenteve. Të falenderoj shumë zoti Ceka. Prit të kuptojnë këtë. Po se kuptojnë shqiptarët i paguajnë qeverinë, se këtu krijohet përshtypja që qeveria i paguajnë shqiptarët. Kjo është problemi i madh.